Ka shkuar në 10 numri personave të arrestuar nga policia e shtetit në operacionin e koduar Xibraku, të finalizuar në periferit e Elbasanit, ku zbulua laboratori i përpunimit të kokainës. Gjatë pas ditës së të njëjtës, është liruar Egest Dankesi, njëri prej të arrestuarve nga Elbasani. Ai është shoqëruar pasi në telefonatat e konfiskuar ishte gjetur biseda telefonike me dajën e tij, por të arrestuar, Arjan dhe Klement Alipi nga Elbasani. A një report sjell fotot e disa prej personave të arrestuar, mes tyre Ermal Hoxha, nipi ish-diktatorit Enver Hoxha, Arjan dhe Klement Dalipi nga Elbasani, si dhe dy shtetasit kolumbian Cezar Avila dhe Walder Moreno. Po ashtu të arrestuar janë Saimir Batku, Fatmir Hoxha, Kastriot Imeri, si dhe Ilir Hyseni, konsideruar nga hetimet si kreu i organizatës kriminale. Policia shtetit një dit pas operacionit në përmjet zëdhënsit Genti Mulaj, deklaron se kjo organizat sill të kokainën nga Amerika Latine në Balkan, e pas përpunimit në Elbasan e dërgon të atë në tregjet europiane. Nga hetimet paraprake rezulton se bëhet fjalë për një grup të strukturuar me një aktivitet kriminal me shtrirje ndërkombëtare të trafikut të narkotikve nga Amerika Latine në Balkan dhe me destinacion Europën perëndimore, me qëllim përpunimin profesional të lëndës narkotike dhe përgatitjen përfundimtar të saj për në treg, organizata kriminale ka rekrutuar dhe angazhuar në përbërjen e saj shtetas kolumbian të arrestuar në këtë operacion. Aktualisht 10 personat e prangosur në qytetet Elbasan, Durrës, Tiranë janë vendosur në drejtorinë e policisë së Tiranës, aty ku pritet që të njihen me akuzën zyrtare të krijimit të grupit të strukturuar kriminal, trafikim ndërkombëtar narkotikësh, si dhe atë të armbajtjes pa leje. Burime nga prokuroria e krimeve të rënda than për një report se veç provave të sekuestruar në laborator ku implikohen vëllezërit Dalipi dhe nipi i tyre nga Elbasani, hetuesit ka një provë të pakontestueshme, si ajo e transkriptimeve të përgjimeve të kryera, ku rezulton një komunikim intensiv ndërmjet nipit të diktatorit Ermal Hoxha dhe kreu të kësaj organizate, Ilir Hyseni. Po ashtu të njëjtat burime konfirmuan për një report se aktualisht janë listuar një sër pasurish, mbi të cilat është vendosur sekuestro preventive. Përfshi dy kompani studiografike në qytetin e Elbasanit, një kompani ndërtimi me selin në Vlorë dhe Tiranë, si dhe disa biznese të tjera shërbimi në pronësi të shtetasve shqiptar. Pritet që të premten 10 personat e arrestuar të dalin para gjykatës për të njohur me masën e sigurisë ndaj tyre, ndërsa prokurori Olsi Çela, i cili ka në dorë dosjen e laboratorit kokaina, ka përpiluar kërkesat për arrest me burg ndaj tyre.